këtu me kanë dashur me u bashku, tu fillu për herën e parë që kemi realizu me NGO Lady, që ka qenë një mbështetje shumë e madhe për neve, një shtys shumë e madhe për mënyrën se si duhet me funksionu në pjesën e sytjenave. Mandej, kemi vazhdu me Amlu, që ka realizu qanta shumë unike që do i plasojmë në nëntor të këti vite. Pra nga edicioni i kaluar, qanta që jam punu nga edicioni i kaluar, ju do t'i nxirni në shitje këtë nëntor, besoj me synimin që të shkojnë ose të blihen si dhurata të fund vitit. Sakt, kjo është ideja që në nëntor me qenë ato si dhurat për personat e juj të dashur. Ideja e sytjenave është që kudo në botë që nuk dita në Broadway, po të na është më e veçantë, për shkak që një vetë sytjena nuk i hedhim ose vetëm, nuk është vetëm mënyrë simbolike, po na e qojmë me një horizont më tepër, do me thonë duke kriju një qanë që mandeti mundesh me mbajt ato në rutinën tone. Këtë vitë kom e qenë diçka shumë e veçantë, për shkak që kemi me qumë me një hap edhe ma tipër, me idejnë që me dalë jashtë kufive kjo ide, duke u shfaqë në një medium shumë të rëndësishëm, e për atë bëjthirje që ma tipër këtë me dhurua. Besoj se cila e ka një sutjen minimum i cili është duke mos u përdorur, është duke qëndruar diku i përzier mesin e krejt rrobave, nëse një shumë më shumë, për një minimum e kemi se cila që nuk po e përdorim, pse jo të adhurojmë për këtë kauz, e cila më pastaj do të bëhet para në momentin që qanta të shiten dhe do të shkojmë pra si ndim për grot e prekura me kancerin e gjirit. Ermira, një pytje personale dua ta bëj, sepse gjithmonë dhe në tekstin tënë të shkronjat janë me të portokalta, dhe logo e festivalit është, gati krejt brendimi është me të portokalt, qendrën që e keni hapur është me portokalt, dhe sa herë që të shoh, diçka të pak të nke me ngjyrën portokalt, sot ke më shumë më duket, i tja dhe syzate dhe fjongën mrapa, thojnë, pse është ka që rëndësishme ngjyra portokalli për ty? Ngjyra portokalli, do me thonë, ka fillu si gjo identifikuse imja, dhe mandej e kemi pasi mënyrë shumë e mirë me komuniku me të tjerat për mes kësoj ngjyre, pasi që është ngjyrë qetësuse, reflektuse, edhe që merë vëmendja dhe njëtën ku qyshe theksova është qetësuse. Mirisht, ju e lirë, sepse më duke që ke nevoj për ma shumë ujtë, të kujtojmë edhe njëherë audiencës, festivalin njës të pramëtën edhe në baron të djelen, përfshirë plot aktivitete, përfshirë dhurimin dhe grumbullimin e sytjenave në sheshin Zahir Pajaziti, më pastaj punëtori edhe ledzimet vargjeve të shkruara nga groat e prekura ose të mbjetuara të kancerit të gjirit, koncertet të ndryshme dhe një bifasi nga tregoj Ermira. Por, ngjyra e portokall. Ngjyra e portokall, do me thonë, ka njës me idin që me komuniku, me audiencë në mënyrë ma kreative, edhe në momentin që ti eshe si ngjyrë, ajo reflekton shumë pozitivitet, do me thonë është kombinimin ngjyrës të rëzikshmës të kuqës dhe të verdhës lumëturis, edhe mandej kjo një gërshetim shumë i mirë për me të rikë vëmendje, edhe mandej e kemi mendu si mënyrë të mirë me përdore dhe përmes festivalit dhe... Na, ke spjegu ka shumë gjëra, Ermira, është të vërtetë nëse ose ke nevoj për më shumë ujtë, plus është një reklamë shumë e mirë për sponsorin tonë Uj Rrugove, cilin e kemi vazhdimisht në studion tonë, e dini tashmë Uj Rrugove përveç ujit të tyre në trek ka siel edhe produktet e qumshti, që janë qumshti, jogurti, aironi, kështu që i kemi edhe ne në studio, me na fresku e me na ndimu kurdo që... E nevojshme, plus sot nuk i pas, kemi kancjel edhe edicionin e tyre pink me vëdisim gjithashtu për kancjelin e gjirit, besoj që edhe Uj Rrugove është duke dhuruar funde për grote prekura, pjot arsye për me i përmend. E portokalta shumë arsye shumë rrallë dhe shohim në kulturën tonë, është një ngjyrë që dalohet shumë edhe nuk e shohas në veshje, më duket që duhet kesh pak më shumë guxim që të veshësh portokallën, sidomos gjatë këtyre sezonës vjesht të dimër, ndoshta verës e shohim më shpesh. Është e vërtet, komplimentet i kemi marrë edhe për hapësirën, pasi që dominon ngjyra portokalli. Edhe hapsira për këtë arsye të pyta, sepse dhe qendra që sa po e hapët, gjithë muret janë ngjyrë portokalli, por nuk të pengojnë as pak. Është e vërtet. Dhe me thonë njerëzit që hapjen që e kemi pas me 27 shtator, njerëzit kanë thonë që neve dhe nëse nuk kemi pas diçka me punu, kemi marrë vetë me idin me pushu, se është hapsir e mirë që automatikisht i ka falë ngrotësia t'yne.
edhe thash që e ka këtë efekt në gjyra protokolle, kështu që edhe shkenstarisht është e zbulume që nëse ekspozuar është mjaftushëm në gjyra në protokollë, ka tendinës më të bëjë jetën më të lumëtër, kështu që ju